Studio. Besoj që edhe kjo. Po, E, na si analista, e kem që detyre kemi pas që prej atëhershit, pra me bo analizën se ka, kujna i konvenoj, kujna si konvenoj. Prandaj, mu më ban të lumtur që më kon, besoj, fair në tonë që të ku dhe s'kum lu lojna as, edhe prapë po menoj që nuk i ban hajr demokracisë një subjekti vetëm i marrë për mi 50%. Po, ja po shin hajrin, su reformun këtu prej 9 shkurtit s'banën asnjë ndryshim, të njëjtat figura për na i qesin për kryeministër që humbën me 9 shkurt, e bllokun të parin, kemi thonë prej fillimit edhe po e përsëris, nuk bllokohet njëri me bo institucione kërkun, pra Albini është i pa kontestueshëm për Jo, momentin. pra se ndryshimi nuk mundet me kanë i rrjedhshëm, kaq ndryshim i madh mrena qëtu, se nuk ka pas ndoj shiko thjesht Tevi vije rritje 8%. Urna? 8% nga zgjedhjet e kaluara. Po de? Po çfarë që ashtu bëhet apo? Është shumë e thjeshtë, sa kanë ardhur diaspora, që diaspora në Kosovë. Po, ata janë qytetarë tonë, nuk s'kem s'ka nevojë lidhje ta shumë bre, i Po, Po, flasim lidhje të kjo analizë formula, ka adrenal. kontrën ka dole. Tash mos Sigur, bëj po i që merr do të na ka Jo, thënë, mos po, mendoni ti me çit keq për shembull që tash unë s'pi du diasporën po tham ata të huj janë. Është total gabim. Edhe ose po më kupton gabim, ose po don thjesht me keq kuptu gabim. Diaspora është e jona, është e vërtet. Po flasim ka kanë orë numrat, kanë orë 500.000 qytetarë të të Kosovës, kanë dalë dikun gati 100.000 qytetarë venali të Kosovës kanë dalë me festu jashtë dhe për mendim temin këtu ka bërë diferenca dhe me dalë ky rezultat. Edhe pa ta a je heq i VV-ja prapë është me diston 10 me Po, 10 mirë me. dhe, na Edhe po tjetë, them, nuk mund të kontestohet diçka që është Po reale. konteston kërkush. E kam ngrit, e kemi ditë që e ngrit një përqindje. Edhe është e Ka qartë shumë kjo. se kom prit asë. Po prapë se prapë është gabim prej unë veç po du me thonë, kur sikur edhe në ekipet futbollit, kur e ka përforcu ekipin fort, dhe tjerat veç këshyrin pe istomit pa përforcu që do me Po mujtë. në qysh në fillim e thash që është gabim. Qysh, tim, Po është ledja gabim, e thjesht kanë rënë Grackën Albinit. Pse Ku ka- Grack? Po Grack është pse ku i ka konvenu po është logjik bre, është formul politike. Ku të vinë, ku e ki burimin e votave? Në diasporë. Kur vjen diaspora? Vjen për vitin e ri. Pse mërë mos mi shfrytëzu se cila parti politike shfrytëzon për parësitë e sajna për me arrit të vota dhe kjo është mi avon dorën lëvizjes vetëvendosje. Po duhet me i ndëshku edhe ata që s'kan ditë mi përdor, pra thë ishin jo e votojnë akton, jo se votojnë akton edhe prunën venin ku me ditë sa dhe prunën pikërisht në kohën kur vjen diaspora edhe është disavantazh i tyre. Dilshin se cilin dhe ishin edhe na kim vota në diasporë. Po ata e dishin shumë mirë që veç fjali kishin se vota në diasporë i ka dikush.